Gjithçka nisi në 2022-shin me një përplasje mes dy partive demokratike brenda selis, dhe unë të doja një opinion tënde si e sheti në dhjetor, pra 12 muaj më vonë nga ngjarja e janarit të Partinë Demokratike në vetvete, jo vetëm domosdoshmërisht Berishën, por PD-n. Jo më larg se 3 ditë më parë u shtrua një darkë e cila u shqit si fillim i ri i Partisë Demokratike. Ishte një darkë e shtruar nga ish kryetari i Bashkisë Kamë, zoti Xhelal Muziu, i cili disa herë ka bërë thirrje për bashkimin të Partisë Demokratike. Gjë e cila, po e them pa ndonjë cinizëm dhe pa ironi, tregon qartë që gjithë leadershipi politik i Partisë Demokratike është në nivelin e Xhelalit. Që do të thotë Xhelali ka një vizion më të lartë se sa Sali Berisha, Luzim Basha apo Enkeleda Libej, të cilët harxojnë energji me njëri tjetrin dhe nuk kanë arritur të konsolidojnë një mision të caktuar të Partisë Demokratike. Dhe 8 janari tregoi fundin e misionit historik të kësaj partie, një partie e cila u krijuar nga Ramiz Alia, ishte diktatori komunist, si një krijesë politike për të justifikuar pluralizmin politik dhe për të mundësuar kalimin paqësor, jo me dhunë. Ramiz Alia rrezikonte të vritej si Ceausescu, dhe në atë moment Sali Berisha doli garanti për jetën e tij, duke ndarë në paqe pushtetin dhe duke justifikuar pluralizmin politik. Dhe mos harrojmë që në 8 dhjetor, 9 dhjetor, në 11 dhjetor, realisht nuk u të vitit 1990 nuk u vras kush. Mos harrojmë, janë vrarë njerëz në bulevard në 21 janar të vitit 2011 pas 20 vjetësh, por nuk u vran në periudhën në cilën u bë kompromis politik. Dhe mendoj që Partia Demokratike e mbylli misionin e saj duke forcuar Partinë Socialiste, trashëgimtarën e komunistëve në Shqipëri. Ka qenë mbrojtësja më e flakt, por i thon një fjale, domethënë që i doli boja. Jo rastësisht ambasadorja Jurikim 2-3 herë ka përmendur, i është referuar Enver Hoxhës, duke i bërë thirrje demokratëve që do të hani bar, duke i bërë thirrje opinionit që Enver Hoxha po spërdridhet në varr, dhe nuk ka pasur parasysh atë Enver Hoxhën e para 40 viteve, ka pasur Enver Hoxhën e ri, të cilin e konsideron të vdekur politikisht, pra trashëgimtarin e regjimit komunist, pikërisht Berishën. Dhe në këtë kontekst mendoj që 8 janari e uli qepenat e kësaj partie, sepse çfarë ka ndodhur? Me gjithë përpjekjen e liderëve të shumë liderëve për ta bashkuar Partinë Demokratike, atje ku është përdorur dhuna, nuk mund të ketë më bashkim. Pra, disa liderë që janë rrahur me njëri tjetrin, janë dhunuar me njëri tjetrin, si mund t'i bashkojë një kauz apo një doktrinë? Tani, këta mund të bashkohen e para vetëm nëse s'kan moral. Dhe e dyta mund të bashkohen nëse janë të humbur. Pra unë nuk shoh një mundësi tjetër, domethënë nëse kemi një klasë politike të moralshme, nuk mundet të bashkohen kur ja rrahun me njëri tjetrin. Aty ku degradon në dhunë, nuk mund të ketë më bashkim kaudhës apo bashkim idealesh. Ajo parti nuk i përket më një ideali, ka ardhur koha për një parti të re, një lëvizje të re dhe një opozit të re, e cila të mundësoj largimin e Edi Ramës, i cili tashmë është kryeministri më i konsumuar në këto 30 vite.